Drejtoria e standarteve në policinë e shtetit ka njësur një hetim administrativ për veprimet policore të kryera në proteste në 21 janari të vitit 2011, ku humbën jetën katër protestues të pafajshëm dhe u plagosën shumë të tjerë. Burime për a një report nga policia e shtetit bën me dje se hetimet kanë bi 2 muaj që kanë njësur dhe deri më tani në sit kanë kaluar një sër strukturash, përfshi forcat operacionale të policis ato të repartit të ndërhyrje së shpet, si dhe njësër drejtuesisht të asaj kohet të cilët kanë koordinuar veprimet. Po të njët atë burime deklaruan se në sitë e timit do të kalojnë dhe urdhrat apo plani i masave të ndërtuara për menagjimin e tubimit më 21 janar ndërsa sot në dritorin e standardeve kanë dëshmuar një piesë uniformave blu të cilat i përkasin komisariateve të tiranës si dhe forcave policore në varsi të qarkut. Për 4 viktima dhe 21 anarit edhe pse u dënuan 3 ishgartiz, me styre ish kreu i gardës, Ndreja Prendi, gardisti Agim Lupo dhe Margarit Kume, në Burg sot nuk ndodhet askush pasi të gjithë kanë fituar lirin.